Fati i 6 vjeçares Bleona Mata e zhdukur pa gjurmë prej 22 majit të vitit 2010, vazhdon të mbetet ende mister. Koha e gjatë që ka kaluar duket se e bën edhe më të vështirë zbardhjen e këtij krimi të rënd. Me 22 maj të vitit 2010, Bleona Mata, vajza 6 vjeçare, gjendej në kullotën e fshatit Zapod, në një terren të vështirë por jo të pamundur për fëmijë të rritur në fshat. Bleona ishte e shoqëruar me hallën e saj dhe shoqet e hallës së saj. Grupi hetimor ka shtrirë hetimet prej kosh në disa drejtime për çështjen e vajzës nga Zapodi Kuksit, e cila u zhduk me 22 maj të vitit 2010. Hetimet kanë shkuar deri në Greqi, duke ndjekur dyshimin se vajza mund të jetë marrë nga një person i cili ka shkuar fillimisht në Maqedoni, por ende nuk ka asnjë shpresë për gjetjen e saj. Grupi hetimor ka mbajtur në përgjim shumë numra telefoni për një kohë të gjatë, sidomos të familjarëve të Bleona Matës, por edhe nga ky përgjim nuk ka rezultuar ndonjë fakt i ri që të çojë në gjetjen e motivit dhe të zhdukjes së saj. Grupi punës ka rivlerësuar edhe një herë dëshmitë e vajzave dhe të afërmëve të fëmijës së zhdukur. Nga rivlerësimi në qendër të hetimeve kanë mbetur sërish vetëm 3 dëshmitë e vajzave, të cilat e kanë parë për herë të fundit. Për to ka dyshime të forta se nuk kanë treguar të vërtetën. Secila pretendon se ka lënë shoqen me Bleonën në vendin e ngjarjes para se ajo të zhduket, por asnjëra nuk e pranon, duke hedhur fajin tek njëra tjetra. Për grupin hetimor nuk përjashtohet mundësia se Bleona Mata mund të ketë vdekur nga i ftohti, dhe kjo nuk tregohet nga asnjë prej vajzave që kanë parë një fakt të tillë. Policia dhe prokuroria kanë dërguar për ekspertizë dhe provat e tjera, por nuk është gjetur asnjë shenjë gjaku apo objekt tjetër i dyshimt për vrasjen e mundshme të Bleona Matës. Udhkryqjet për ngjarjen janë të shumta, ndërkohë që janë mbushur 3 vjet nga ngjarja e rëndë dhe askush nuk di të tregojë për fatin e Bleona Matës.